Vlasnia femra arrin një tjetër fitore në kampionat dhe thelon diferencen me skuadrën e vendit të dytë në 8 pikë. Qka do të thotë se titulli kampion tashmo është vetëm një formalitet për këtë ekip? A i ka fituar me rezultatin e thel, 7 0 ndaj të utës e durësit. Rezultatin deshes është zblokuar që në minutën e 8 të kur Ambra Gjegji ka kaluar në avantaj vlasnin. Po gjatë kësaj pjesët të parë, shkodrane do të edhe një gol tjetër me andë sulmueses tjetër, Wendy Muja. Kjo pjesë do të mbylle me shifrat 2-0, në të dytën do të kishte edhe 5 gollet të tjerë të shënuar nga vendaset. Dy për tyre janë shënuar nga Megi Gidoqi në minutat e 59 dhe 70, po dy gollet do të shënuar të një tjetër futboliste, Luqi Gjini, në minutën e 63 dhe 68. Ndërko, në minutën e 80 do të shënuar e golli i fundit i ndeshjes që ka për autore sërisht Wendy Mujën për fundimisht 7-0 për vlaznin, e cila në këtë fitore në gjithet në kuotën e 33 pikëve dhe mbanë bëndin e parë në renditje. Një e curi shumë e mirë me 11 fitore të arritura në po ashtë ndeshe të luajtura. Por ekipi Shkodra ndërko ka quar në 8 pikë diferencen me ekipin e vëndit të dytë nga që studio, që e mbanë atë është mundur me rezultatin 1-2 nga tirana asë.